Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Armatose dhe ushtrie Maqedonisë së Veriut. Qeveria në Shkup miratoi vendimin për blerjen e helikopterëve transportuarës shumë qëllimor nga Italia. Nga qeveria njoftojnë se është autorizuar Ministria e Mbrojtjes Lavanka Petrovska për hartimin e marrëveshjes me Ministrinë e Mbrojtjes së Republikës së Italisë për bashkëpunim në fushën e avionit ushtarak. Nga Këshilli i Ministrave thuhet se reformimi i sektorit të mbrojtjes dhe integrimin e tij në NATO është përcaktuar në pasqyrën strategjike të mbrojtjes dhe po veprohet sipas planit afatgjat për modernizimin dhe pajisjen e armatës së Republikës së Maqedonisë së Veriut për të arritur ndërveprimin e plot me ushtritë e vendeve partnere të NATO-s. Emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar paranisjes së takimeve në Prishtinë kritikoi qëndrimin e Kosovës për çështjen e dinarit. Në një konferencë për mediat para udhëtimit, ai konfirmoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë bërë thirrje qeverisë së Kosovës që t'i marrë shumë seriozisht shqetësimet e ngritura nga komuniteti ndërkombëtar. Escobar ka theksuar se SBA-ja nuk e konteston legitimitetin e vendimit, por për mënyrën dhe shpejtësinë se si është zbatuar. Sipas tij është e nevojshme që qeveria e Kosovës të punojë me komunitetin ndërkombëtar për të gjetur një zgjidhje për vendimin rreth dinarit, vendim të cilin e ka quajtur katastrofal. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Mesazhet për arritjen e një marrëveshje mes majorancës dhe opozitës në Shqipëri me synim rikthimin e normalitetit të jetës parlamentare u përshëndetën nga trupi diplomatik. Ambasada e Shteteve të Bashkuara thotë se është e inkurajuar nga njoftimi për rikthimin e rendit normal në parlament. Institucionet funksionale janë thelbësore për çdo demokraci të shëndetshme dhe antarët e zgjedhur duhet të ushtrojnë detyrat dhe përgjegjësitë e tyre në mirëbesim brenda parlamentit, thuhet në mesazhin e trupit diplomatik amerikan. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian shpreh se mirëpret lajmin për rikthimin e normalitetit në kuvend. Mëtej në reagim, thuhet se një parlament që funksionon mirë është thelbësor për të lehtësuar rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, i cili është objektivi strategjik i vendit. Merë deputetja Partisë Socialiste Elisa Spiropali konfirmoi se janë në rrugën e durë për gjetje një zgjidhje me opozitën me synim, kthimin në normalitet të punimeve të kuvendit. Spiropali mohoi se bëhet fjalë për pazare politike, por se janë plotësuar detyrat që duhen bërë për të mirën e Shqipërisë. Kjo nuk është çështje pazari, kjo nuk është çështje marrëveshje, kjo është një çështje diskutimi procedural në konferencën e kryetarëve, ashtu siç edhe palët do ulen për objektin e komisioneve hetimore që duhet të jetë patjetër brenda kornizës kushtetuese, ashtu siç do diskutojnë në komisionin e ligjeve për ligje që ka nevojë për shumicë të cilësuar dhe patjetër ato duhen diskutuar dhe për to duhet folur paraprakisht në mënyrë që ky konsensus të jetë, pra punë krejt normale të kuvendit dhe detyra kushtetuese që ne duhet patjetër t'i bëjmë. Ndërsa Gazmend Bardhi nga Partia Demokratike e Rithemelimit konfirmoi se shërën dakord në parim për ngritjen e dy komisioneve hetimore për koncesionin në shëndetësi dhe ndërhyrjet në sistemin TIMSS. Po ashtu Bardhi tha se do ngrihet një nën komision për reformat që do të diskutojë çdo reformë që kërkon gjithëpërfshirje dhe konsensus, përfshir këtu dhe reformën zgjedhore. Që ky nën komision do të diskutojë çdo reformë që kërkon gjithëpërfshirje dhe konsensus, që do duhet të pasqyrojë realitetin politik në vend. Pra dikush që është 3 veta, nuk mund thot jam 300, do duhet pasqyroj realitetin politik në vend dhe në kuvend, dhe sigurisht do duhet i jap Shqipëris reforma që i interesojnë qytetarve dhe jo një grushti njerëzish apo deputetve apo partive. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.